Partia Demokratike ka kërkuar hetimin e investimeve strategjike, çështjes me Gonigal, grabitjes së portit të Durrësit, udhëtimeve me charter të kryeministrit, skandalit të vjedhjes së të dhënave të TIMS, kontratave koncensionare në shëndetësi dhe vendimarrjeve në konflikt interesi. Të gjitha kërkesat janë rrëzuar me urdhër të Edi Ramës. Rama në fillim tha se nuk i ngre komisionet se ka firmosur Sali Berisha, por kjo nuk pije ujë. Më pas pretendoi se gjykata kushtetuese ka marrë vendim që detyron ndryshimin e ligjit. Por nuk ka asnjë vendim të tillë dhe ligji është plotësisht në fuqi. Edi Rama nga Dibra tha se vendimet e gjykatës nuk lejojnë ngritjen e komisioneve vetimore që ka kërkuar Partia Demokratike. Ndaj ai meriton një përgjigje duke cituar vendimet e gjykatës kushtetuese, të cilat nxjerrin në pah sharlatanizmin e tij antikushtetues. Gjykata kushtetuese në 8 vendimet e saj për hetimin parlamentar që nga viti 2003 i çmonton totalisht pretendimet e Edi Ramës se qenka gjykata kushtetuese ajo që nuk lejon ngritjen e komisioneve.